Ja se s tome jam amarem në Prishtinë. Që dhe me ndërë se të kanë të janë dërbu edhe për shumë veç interesat e tyre personale edhe veç të punojnë vetëm për interesat tyre, një për interesat buhën dhe për interesat e njës, po veç për interesat tyre edhe e kanë kanë një dhe më dhëmë gjithë dhe një metë që buhën e ka prikë për tyre edhe për të që dhe me ndru dhe që kanë kësu se jena shumë në gjendje të keqe për mënjetin edhe duke me ndru dhe qka, se për ndryshe rinja apo ikë shumë i këtuit edhe besoj se këtë ndru dhe hejtë sa po shtu me ndoja Gzimi nga Prishtina Zimba pashtica Zimba, menon që ja u kanë vërbu sytë lakmija për pushtet e para politikanëve tonë s'po shohim po vëllë çfarë mision në fund të qytetarëve. Jo që kam mbulë syt, po është çështja që çka do të shih në televizion, këtë ka marrë konotacion tjetër. Ligjëratat profesionale për krajes popullatës mundoj. Dhe gjëna të shme i ka me, dhe më thëmë, liderë politik të kontribuojnë, dhe gjëna të shme ata me pafësin e vetë edhe me pa mundësin të kontribuojnë për këtë popullin, gjëna të me shtetë është në kolaps. Do të shumë intelektualë që i kemë, se 2-300.000 intelektualë të kontribuojnë për shtetën e Kosovës nga një orë ligjërata në televizion nga një orë. Se për shambu, në studimit, qa studimit, studenta studioj, pëthuj se 8 vite, për më një diplomë qofë magistri apo doktoraturë, dhe kur të hapë televizionin, shëf sport të shpresh, shëf humoret, palidhje, shëf kank palidhje, shëf që po dhjo në lodrat, jo të cilësia, ndryshme, jo të cilësia, jo po të jo implementushme, që cilësia më varë që mund në implementu të shka pisajna. Në këtë së ekstrem dhe më thonë, po dhjo që e mërë diploma, kur të hapë televizionin, ku mi hi për para. Këtë kanale, 100 kanale e gjuhës Shqipe që janë asë njërë nuk ka po thëjë se ligjëratat mara që i lejnë një që kanë në ndëgju për televizorit me pas televizionit benin e vetë televizionit. Se me metoda masovike për me përkra shtetën vetëm me përmi televizionit përgatë. Gazetën ledzojnë ama 1% i e vogël, po thëjë se 1 promilje e kësovarve ledzojnë. A po që se hyjët në përmjet televizionit, ku ma ligjëratat të ndryshme për zhvillim, Në gjyëllimi dhe dajta, mëse 1 milion profesione saj në shtetin e Kosovës të qëtën 1 milion të atë profesione mund grit dhe mund profesionalizu. A kështu si në qëfë se kështë se cilin direkt prej kontës sa po fitën para, e pa mundin është me mund zhvillu. E feja islamë pak e liberalizën ma letë, dhe më tonë. A me në që e kam fuan e politikanë, këtu jenë hisedorë politikanë për këtë gjendje. Politikanë, a në hisedorë për këtë gjendje. Po të kuptoj edhe njerë. Politikantë, a në hisedora, kanë hise në këtë gjendje? Kanë hise, po atë janë të izolumë, shko ku që të me thonë, janë hitë të pa përgaditur në spektrin politikë. Dhe gjëra të shmetë ashtetë që dhe runë drejtën autorialit të doktoraturës dhe vitët që ka. Dhe gjëra të shmetë që nuk janë servanë kërë kërë, dhe me thonë doktoraturën e vetë që ka punu për shalë 20 vite, me apë gratis. Për një pak të rëndonë të aty që i bënë, apo duhet pa titër muar me korupcion, me vjedhje, apo me punë të palishme. Edhe qështja është ditë e fundi medalë, e vetë të feja islame ligjërën Kur'an dhe Sunet në PIS TV, apo në radio pendim, radio islame, e liberalizën të me thonë fejnë islame në ku njerës të grupizohen ma shumë. Po që se këshim i në gjahër apështesh pakës me thonë, fejës islame sa ligjërën në televizion edhe radio, atër shteti besoj që këshme qenë Svistrë. Hëndirë. Zotë Sabrit, atër pyten a ju ka vërbu sytë politikanëve lakmija? Po, të gjithë përshurin këtë fenomen, jo veç tash, po përthuj pej i luftës e këtë vejhë. A zhës me ndojnë tjetër përveç pushtetit dhe marjes pushtetit, me zdo kusht. Nuk interesohen asë për hapje veneve të reja punës, asë për perspektivin arsimit, asë njëksis, por vetëm për pushtet. Edhe këte gati të gjithë partitë, gati për dëllim. Meni në dëllim aty këtu, gjenerat e eri. Pëndesh, kërri. Zotë Remzi, anketën e dëgjuar. Ka të nërëbuar që për shtetarëve, dhe të vija për para dhe për shtetë, që të gjithë që është të gjithë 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 që veç e përqyri të rritën e në përqyri e këtë interesat e popëve të asë një herë. Dhe po të janë pare ka në interesin personal? Po, interesin personal e pasaj interesin komptar edhe social. Përndaj shumë.